Ah, që, është e ditë Bajrami, po do të me ecë. Po qysh bre, po do me S'ka ecë, s'kishe në mizë. ditë Bajrami, po do më. S'ki qare, Gjermani Ja. Bajram s'ka. Sot do të me shku, po me dalë të honën në Baushtell. Çka kemi Ama mo? valla boll keq pe ja bën. S'rrihet pa ty, qa me bone pa ty? Ah. Jo, mësu tash edhe ditën e Bajramit po më lën vet. Çka me bo? Bile të isha shku të nona me bo Bajram, s'më la. Po çfarë none? Hajde ma mirë me shku në punë tua, i krym punë sa ma shpejt e le nonën, se nona ka vakt me shku te nona. Qysh me ka vakt me bo Bajram me nonën s'më la? Hajde se, 5 minuta. hajde se në telefon unë është me thirë edhe nonën. Me telefon, nuk shkon me bo Bajram me telefon, vllaznive me telefon, nonës me telefon. Hajde se unë e kesh të vllavi jam, mirë është. Ah. Bona Bajramën me vllavin tem. E unë me ti- tamin hiq. Po hajde se s'ki vakti tash të me shku te familja jote, te nona. Le te nona se... Qeta në Gjermani edhe s'un vi mo deri verës, a ku më di këtu? Hajde bre lu që kam se vjem, po që po... Ti s'po më konë mu, që po më lënë vetëm, po pe konë nonën që e ka këtë shpinë plot atje. Jo, e ki vllavin, e ki Sa motrat e. Autonis, kishtë tash nisët. Ku janë shoferat? Valla, boll keq. Po më dhimë që po shkon boll. Nata gat, zi çka bën ti atje vetën, unë e klina vetën, çka me bo? Qysh me ja bo kësaj pune? Te po thu deri në verë nuk vjen. Po. Qa me bo në dy deri në verë deri sa s'vish ti? Po më dhimë është boll. A beson që po më dhimë është boll, po s'po di çka me bo ne. Bajram, Bajram, ditë Bajramit do të me ecë për Gjermani, që Po dhe. Gjermani As mujte me lanë edhe do të mos me shku veç ditën e Honën Bajramit, do a? të me dalë në punë, Gjermani Bajram s'ka. Çka me bo? Edhe unë s'po kam qenë me të vet. Çka me bo atje si qenë do të me nejnë Baushtell. Na këshan do të me flajt vetë letin në sub. Hajde se tash po nisët, tajt përshëndes. A po shkon e po më lena? Çka me bo? E qa me bo unë tash ti po shkon i kishe që një Hajde bone mos më shti mërzia, ciao. Ditën e mirë, rruga në borë, Hajde, qyri fëmin që ato, kujdes se po ka po pak. më stanin, hajt, Hajde. hajt. Hajde, tung. Shoqër që shkoj. O zoti i madh. Alla, ku je mre? Që vëlla e përcillat majmunin tam. Po, ku jete? Hajde shpirt, hajde në Prishtinë te. Se për tulla u buna kështë po koja, se po çfarë ti mëre? Po, po, më kalon pare, kam pare, sa dush vëllajnë, edhe sonte kena me shku deri në mëngjes, në për diskoteka, në për muzika, ka dush, ku të dënë loshka e shpirtit ty. Po çfarë, more, u bësha kështë po koj, po kush mërzitet për të, pa to se du, more, po i... Unë ty du, te edhin që unë ty du. Po, shpirt. E përcolla më në fund, o zot, po fort u gëzova. Po bësha kështë po koj, se boll fort u gëzova. Vëlla budall je, po në mos me deshtë unë ty nuk tire. Po kush është ajo gru që e dën burrit sot por zotin? Unë jo për vete. Po shumë ka ashtu që se dujnë, veç hajt. Burrat janë sot veç me punu e me pru pare grave. E gratë për mu knaq. Sikur unë e me ty që ashtu. Wow, koj shia e? Po kush je e mirë? Që shia e mirë? Që si je ti, a e mirë? Nam, rahat, Ani shnosh. do. Po kalojmë ka pak. Që boba ta që e do kurban qëto, do mish kurban. Mish kurbani ta, Po. e faleminderit shumë për Me ne juve. qofsh, që e mere se dine që të kena kujshit mirë e të prënëm. A pa pjek në ke për mua? Po, Ja, pa pjek, qysh pa pjek? pse? Pa pjek po m'bje mesha? Pse mëre zotni? Ja, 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 ka për shko peqe koj shi, tani ma bje. Më dhe më ta piqa? Po, e pjek, Ani hajde. si mi kalë dhe bobës. Edhe dy Coca-Cola mundësisht tani për e tongshtin aty, O hajde. kryera, o kryera. Hajde, pa pjek Hajde. po m'bje mesh këtë, me ta bo halal, e s'mëre. O kujshi, Wow, a dhe përse që a ma pjeke? kurban, mishi kurban të ta pjeka që. Ani, faleminderit. Ani me ne qofsh, Hajde. mere qëtu, e hangsh me qënush. Ani, faleminderit. E që tash ta bëj kabull. Hajde, Coca-Cola s'mi pruna? Jo, jo se kish ble baba. Hajde, hajde. Që është me të knosh hazën se ja peqe. Zihet, tani s'po zihet mirë, ja, si të lashe. Kur ta bëjsh në erën bëni bile. Ma po do me mos se vopu. Do të me jek pak zamet. Që avni. O, avni, që është kam? O, haj pa që aty të kohë për haj. Që të shpi vëllaj. Ja, hala, s'm ka prun kërkush kur gjaj, që tak, tak s'ma ka kërkue. Edhe ti kurbana, ani, hajde për hajku, ani. Ani, ani, faleminderit, ishalla, Zoti ta nxi, sevap. Veç mundësisht, piq ma dhe ti se për ma leni pa pjek burrë të loshe, ti e di tani ja rryma shtrajt e ja seme. Ja, ja, të pesht, kur ta, qëre, po do me bo sevap, pu. Peqe. Ngom, piq ma në hilli, kështu kam qef terë, ma mirë, se dritoni ma kalon but pak. Pu. Në hilli edhe një, një Coca-Cola ma bjen lemeng se këtu pi del era s'më pipi mo. Ani, ani faleminderit, hajt. Mos harra pak, qet pak biber edhe në hilli ma pjek, hajt. Hajde për të mirë. Ngone që të sen jaran që shfitova 500 euro para 3 orëve. E kemi një djalë të hallës i ka pas punë të likshtë para lufte, e kemi një musa, kemi mu gjithë e një më i ke baba. E ka një rritë natë e gjashtën, isha i vogël, une. Erdh te na, tha, me dalë me vllaznit me për Gjermani deshin me dalë, po s'kishin pare. Erdh, baba tha p'jav gjoj ka 500 marka, tha po kini kujdes se Suboticë, tha jo, me bo mi zonë, jo deshin pa tesha dhe jo allakosin kun se lonë pa allakot, ja marrin paret. Ja dha vi gjona i paret. I vogli sa rëkore, moj men si sot, qëre tha baba pe jap, tha veç mi mshef mirë tha paret, tha se për ndryshe ty bën ja jap. Ha, qysh tha mi morë paret, mi pështjell tha ka 500 marka me një farë folje, mi av lidh ka një pe, mi shtin zorë trash, tha, veç atë tha s'mujnë mi av gjithë, tha, se në Suboticë, tha, në kërkun, tha, nuk në shojnë pa allakat. Njerëz deshtën me pranu vllaznia me dhe djali hallës, po kur e panë që s'pja jep paret, pranun. Nëse mo, i morën paret, i pregaditën, i shtinën te veni edhe u nisën për Gjermani. Kur shkojnë atë të Subotica në zezë, kufinin, ku më di që shakon me dalë atëherë ka 2-13 vetë, 20-30 vetë që i kanë qitë në zezë, natën e shije bore, nisën me dalë ane, e kur hinë molit, ki djalin e hallës e ka barki. po si ka ranë men në atë, në atë momente, edhe e kry nevojën. Me i farë qyshi nisën. Tu hec, ata vllaznija i thonë, ku ke? Vëllai tha, ka kry nevojën. Paret, Ku, ku, si ka ranë men masanej tani. Paret ka thonë vallaj, se di ku janë, kthehem mi marrë. Po tash është me kallzu që po kthehet mi marrë paret, s'ka guxu se ai që i ka qitë thatë fshinke me, me mafinë e vet. Valla kom harru kuletën e kthehet ai mi marrë paret e të e lyp tash nevojën e vet nëpër terr, ku me gjetë more burrë. Hajt, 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 e kish pas gjetë qashtu nëpër terr, e i gjon paret, kur kthehet tha i shkon bo me të flesh deri në rryla ka të lyp paret. Zavalli burr, s'ke pas çare. Hajt, hajt. Tash pinate gjashtë tek ne ka bo pare i ka kushte denga i djali hallës er me nejtë na po ko qef mu livdu ka pak. E na ngocke ka pak thash. Po ne tha, thash. Ke bo pare, ke bo kushte sen, thash s'po prekesh hiç, thash po atë kujtohet që për 500 marka i ke pas shti dur të mut deri ka. A, të erdhi noti. Lej tha, to janë korrena fore, nuk është e vërtetë e sene, thash, po po e di. Edhe thash, 500 mark t'i ka pas dho baba, kur nuk e ke pas kthy mo. Ja, se di unë, ku i ku me të bërë që s'bohet me me të bërë që për me dije tem ja kisha kthy e sene. Thash, e di, po ke harru, thash, a di pse ke harru, tha, he. Thash se kur i pate marrë paret, i pate shti kënej për mas. Thash se me pas shti për para, thash, sigurisht kish ra n'men. Ti erdhi nati djalit vet, a qo qen, jepja paret, tha mos na përgoj idioti. Mi gjujti paret, po, po që s'ja mora aty në sallon. Ka dola me kish pas lanë kerr. Tani s'di çka me bo me ato pare, tu kujtu sot natë e madhe, i kom marrë, kom ble dy kurbana, ja kom çu dy familjes, po nuk di qysh me bo n'jetë. Veç thash vetë me veti, ishalla i shkojnë sevapet qaj që e meriton. E tash se di, A i shkojnë sevape djalit hallës, a babës tem, a mu në mraf në ajtë në ka qep. Qështu ja kom bo burë, thash, a kom bo mirë, a s'kom bo, ma leni një koment ato në Facebook. Po du me nda edhe qëtë sen me juve se që të po bas nuk po mujt do ngjarje pa i shpërnda dhe mi nda me juve. Prej si, edhe në qoftë se ju rrej diçka, unë e boj me qof. Një sen nëse ja vraj ma të voglin. se do po më thojnë jes po rrene, po më rënë rrena. Prej si, më ka ndodhë që kjo ngjarja me gojë shtrem, 100 mesazha mas pak të ditë më vinë njerëz që kanë nevojë vërtet, thonë çama ça trukegjie, gjama se kanë halle njerëz. Po mas shumti 95% janë femna krejt. Edhe ja kom marrë inati femnat se gjithë femnat i bojnë qëto sene. Mashkuj ka shumë pak, edhe krejt mesazhet veç i lexoj edhe nuk jav kthej se s'kam kohë. Një mesazh më boni përshtypje, po më shkruan një gru tha, përshëndetje, a je mirë, deshta me të pyet tha, Qaj rukexhia që ta ka drejtu gojën ty, ishte i fort, a ka mundësi me më tregu a shkrun Hajmalia. Kur më tha shkrun Hajmalia, ma kapi traka. Thash, a bë me ditë për shka ki nevoj. Thash se ai nuk i shkrun gjithkuj, thash po, tregoma hallin. Tha ja, s'ka mundësi, tha nëse ma jep numrin, tha, i tham drejt për drejt atina. Thash po mërë, ta jep numrin. Tap ja dhash numrin e tem të Kosovës që kam se bashkë më boni përshtypje shka. Po më thirr tak ja ndryshova zonin, thash mirë dita, mirë dita. Tha, thash urdhno shka ki nevoj. Tha, ka mundësi, tha, kur të vi të tregoj në ven atje, thash jo, tregom, thash qëtu se jam me pol, thash edhe duhet me lënë terminin me ardhë one. Tha, ja, këtu s'muj, tha me tregu, po kur të vi atje të tregoj. Thash, apo fol, nëse ki interes, thash nëse s'ki, ta msheli telefonin se s'kam vakt më mirë me ty. Tha, po, që po të kallzoj. Tha, një gru e vllaut, konata, tha i ka 5 qika, që tash tha është shtatzon, mjeku i ka thonë e ki djalë. A ka tha mundësi me ma shkru një hajmali, m'ja prish shtatzanin, me abortu, tha për pare, tha mos e le t'paguj sa dush, se jetoj në Zvicër. Huqa, kupa krejt, mos smujta, aty është dosht me, me pos durim me vetë hala, po smujta me nejtë pa sha, mi thonë gjithçka, ja mshela telefonin. Veç deshta me nda këtë video me juve, me ju thonë se qebre çfarë njerëz kem këtu në këtë Kosovën e shkretë. Oh, mirë është konë me incizu, e me bo publike, po pritoj me hi nëpër gjyqe me njerëz, jo pse më incizove, ja, nena, ja, nena, s'po du me mirë me ato punë, veç mirë qef kum pos me jav incizu edhe me ju thonë që dëshmin çfarë njerëz kena. Po jau kallzoj qit rast edhe ma leni një koment a kum bo mirë a s'kum bo. Njoni mi ka pos borxh 500 euro para një vjete kur s'mi ka jap më hiq. 5-6 herë ja lypa, lyp, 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 pare dikur unë vike marrë, e lash s'mi kthej kurrë. Që tashti, mas saj që mu dredhu goja, mu drejtu, me mija mesazhe po më vinë pi njerëzve, kallzom se kam nevoj ku është qaj hoxhë, ku ban rukje, me na fryme sene, po s'un p'jav kthej krejtve mesazhat, pesha një mesazh po më shkruan djali që ati borxhlis. Edhe e kam jaran. Qysh je kalem a je mirë, tha, po na kallzon Allahile urgjent, ku është qaj rukexhia, tha se kem nevoj. Thash e pas kanë dikan smut edhe ja ktheva mesazhin, thash po mër, thash pse çka ka për çka për kanë e ki? A kine kanë smut naj sen? Tha ja se kem smut kërkan, tha po dikush na ka bon, tha se hire, tha nuk po na shkon biznisi mirë me lokal kurqysh. Oh, vetë me veti, mirë o puna. Thejke për ne kanë smut, po ta minimu burr. Po për lokal, veç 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 se ka bon për shqiptarit, mos me marr gjumi për kreditit, thët kam bone. 500 euro me kish bërë, tu kujtu, thash, shka me bon. Thash, prit 5 minuta, thash, pe veti atë hoxhën se ai shkruan veç privat, thash, i kënon rukje gjithkuj, thash, nuk i kënon rukje. Naj shokit, a naj kuj, thash, edhe në kufë që pranon, thash, thirrin telefon. Amanet tha kryma. Jem ngosht na kam bot bone s'po ec biznisi. Thash, kam i kallzu që të kam jaran, thash, ja ty ja kërkuj. E mshela telefonin, to kujtu, thash, kam i bon. Mi thonë që mi a dhonë do ujë, thët ku më di çka më ka jap kalemi. Thash ti tham ble do ujë ku dush ti të mshelt, s'ki nevoj me qel hiq. Hoxha thash ti fryn një hemalis, janë gjetë me izolera su shishës edhe e len 4 ditë, mas 4 ditës tërpik lokalin e kryn. E thirrin telefon. Ha, kalem, tham kryte punë, thash valla me minzi. Thash të e lut, thash po ai me ty s'po do mu taku. Thash ndesh marrën Lipjan, thash ta krym punën. Ja, tha vimi një herë. Thash po kushton pak. Sa kushton, thash 500 euro nër ato, thash ky s'kryn punë. Ja, tha veç kryma punën, tha se për pare mos tani. Ku pun pret, thash Lipjan, thash për një orë, presëm Lipjan. U nesa i pa vjen, të marrën të shkuj një hajmali. Vet, hajmali hiq, po pja shkruj ato hajmalis. 500 euro mi ki borxh, mi ke vonu kogjo shumë, s'ke bo mirë, po faleminere si mi prune. Në hajmalia shkrujta vetë. Tap, tap, tap e palova, lidha me izolere, bona si hajmali. Kur e erdhaj, tha, ku a hoxha? Thash vëllai s'deshti mu taku me ty, thash qit hajmali ma shkrujti, tha jepja atij jaranit. Ngjiti me izoler jashtë shisës, mos është në shish. 4 ditë e lën e stërpik lokalin 100% e kry punën e kryne. Ja, tha mos tanin. Ku i ki paret, tha që? Thash merre këton, thash ka thonë hoxha 100% e kitë kryne. E zoti t'rujt, faleminere, s'na ke pështu, tha se veç na ka pro puna. Nese mo, e mor hajmalin mi dha paret. Heci te shpia. Kur u bon mas një ore pe thirri n'telefon. Ha, shka ka, thash, m'duket e kemi bo gabim. Ha, mo bre, thash, po thot hoxha, mos ta kena dhon një hajmali tjetër kuj. Që tha pe bi me njëherë, thash, ja, ja, mos e bërë, tha, veç lshoma kamerën, thash, çile të këqyrum. A është e jutja? Ja, tha, s'guxoj me çelë, kurr? Thash, çile o burra e jutja, unë nuk bëj sherr, thash, ajo për biznes. Okej, ma lshoi kamerën, pe çel hajmalin, kur pe këqyr, 500 euro mi ki borxh, faleminderit që mi prune, po s'ke bo mirë që mi ke vonu. A, ti ardhe noti. O më ke gjithë, tha kur jefte, iftjash li, tha, unë i marrë, tha, për ilaç, marre t'koft. Thash, kurr një borxh nuk jet pa u kthye, thash. A pe sheh që me dorë tone mi prune vetë, thash, tjera herë mos i borxh me rrejt njerëzit. Ma msheli telefonin, e la, Kështu që deshta me ju vet, a ja kom bo mirë, a s'ja kom bo mirë. Që më është këqyrë që ato se ke lo grunë që ka të urë me të prit? Sho këqyri me apo do në sen me pinë kera një sen, vetë. Ha, shka tha, lypi naj sen? Ju mërë kish flejt që u gjena që u në shpi. Jo, bë çfarë shpije ta mo me dhe të reqat ose miro. E pse ka pa shka për merë me veti? Flejt, gjena. O, në të reqat të çfarë gjenoj, s'ka gjena të gratë. O, eroni jem, nuk ka met mi besu grusët, pasha zotin, ku ta lejsh, ja telefoni, ja, e pa tratu s'pe kështu, ka të shkoj e marrë mas veti, e lonë që atë në të pret në shitore që dy orë e marrë që atë e flenë knoqët. E di rahat që s'ma ngus kërkush. Se me lonë të shpia, ja del blej një buk, ja nej, ja dola me një shoqe, ja nej. Ku me dit ka shkan, që që tash na i pruni gratë që autobusi, ishin dalë më shëtit me autobus. Sa bana i ka marrë që tash na i pruni. Katër shofera ishin konë autobus. Dhe në Prizren i ka qu, tha, e i ka kthy katër shofera. A me dy shofera, linjët shkojnë Kosovë, Gjermani e kthehen pa problem. Ky dhe në Prizren katër shofera. Ju kishin unë gratë në prerë shoferit, atë të Moska, rrep. Jo, jo, ma mirë mollin nër krysh, si ka thonë Astradini. Ka të shkaj për mas, e di që s'ma ngus kërkush, që atë në të flenë, tash kur quhet ja qesi sak, Tera i baba. A keni vrejt një sen, kur shkësh te mjeshtri, jo krejt mjeshtrit, edhe ata që ti shesin material për me renovu shpijat, me bo me pas tabelat të Gjermanisë, si të shohin me tabelat jashtit, me njëherë të kcen çmim. E kom pas një aran e drejt shakerin gjithaj. Edhe e pruna e kerr prej Gjermanisë, thash t'ja ndrroj zinxhirin se i kish bo kilometrat, a bedën. Thash sa po ma ndrron, tha 1300 euro, 300 euro tha veç punë dore, se mi po tabelat e jashtit. Tha kushton zinxhiri shtrejt, ha, unë boni tim. Edhe më tha njoni po të rren, tha vallahi. Një frav një banulle, më tha, tha ruju, tha se të rrejnë sosin, se t'i shohin tabelat e huja. Hajt, hajt. Shkova bashkë te Opeli. Te mjeshtrit më të mirë në Kosovë, veç Opela ndreqin. Thash e ranë që më tha një mjeshtër, kushton 1300 euro, thash, që të zinxhirit motorit me ndrru, tha, jo, bre, ranë. 460 euro, tha, ta ndrrojmë krejt për dy ditë ta kryjmë, tha, dhe hec. Thash që. He, pa të më boni test një era, na vyke dhe material për shpi edhe një kojshijesh me tabela Zvicrës. Jo po, jo, jo, jo po, thash pravo, e shka të me një plas me tabela Zvicrës, thash këqyre që është ta marrë ma shtrejt materialin. Edhe ka shku i pari, ka kallzu se i bi material, ja bën llogarin thotë që kaq. Ku shkojmë na me një kerr tjetër 20% ma lirë. Kështu që jo krejt, po disa mekanika, disa që po shesin materiale për pllaca, si p'jav shohin tabelat të Gjermanisë ose Zvicrës, menjëherë të kcejnë çmim. Kini kujdes djem kur të vini prej jashtit. Këqyre me posh, Allahin. Çfarë budalle, çfarë gruje të mirë, po e po, në fustan i zhvej shall, këtu në tranu, këtu në kollë. Ku, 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 ku pjo rrinë të budallëve gratë, bre? O, trëllama kjo, bre. Trëllama. Veç. Pse pi rrinë të reja gruje, ku pi rrinë këtino? Trëllama, që kanë qef gratë, po. Budall. Trëllama, budall. Tani del luje ka mas, Da. pe luj ke bishtin ka gjëfort. Ja, ja. Po, valla. Thua. A po që është na provokoj, ke zhvesh, ha. Ja, se dhe që jem, jem shok, na. A, ku shok? Po, sha zote me mujt me janë zonë për shok pas pare si. Ja, ja, se kena shok. Vallah, ja, unë më për shok i Marokit, po t'ja po që është provokoj, kjo bo. A leja mos me shoqni s'bo kështu. Wallahi për shok me mujt sa janë zonë, po s'po s'po s'm të dal kur E bo kalem qëto ande, ja? Po qysh provokoj ka bo. Po, këtë trollan është. Trollano ke që ti budallës par zotit. A po ngodi shka posh zotit. Fale. Merre son të thoj po të qej me hongër dorë dikun. E tham po vi edhe unë, thoj ja ti me sajde, e i zhvesh fort se të më ka të ranut, shkoj në shtëpi ato, tham ca ka të ndera, unë sa meti aty, jo, jo marrë me nejt me pi çaj, ti merre këto që e të ha dorë dikun, pja gjuj, mujsha me nëzonë mirë, me së mujsha, garant e zonë. Qere zonë besën e ki pa, pa ta qitë edhe ty se la. Ja, s'ba, se kem shumë shak. Mos, Kam apo vjen bësha? keq, më vjen keq, jem shoqni më të jem Ras, ja shoqni. marrë shok. Jem, që sa vjet jem shoqni, 25 vjet. Por zotin që më gëksja, më gëks. Kalem nuk muj. Ba ma qitë mirë, ba ma qitë mirë, për. Ba na qitë mirë, thira, thuj, hajde vija telefon, thuj, kam e shku thuj me more kjanë veti, ja homi dorë, hajde, thira, thira. Si jam super kalem, që sa s'muj të se mirë, bre. jem shoqni më shme jem. A, po, be, më të rënaj. Trollano bollke. E, a, po, në fustan, që shprovokaj këm të kakollke. Ja, ja. Por zotin që ma bashkë Thire. Një bak Hajde. shqipti. Hajde, ti ishte, hajde. Qa bo unë? Alo, dhe. A dhe të të prit telefon që të po fol s'po vjen? Që sa të të prit? Po thjesht të fol me një shok që A, ne, a, A, po vjen me mu të me shku te në Gilane ka një farë pune. Ku më taku me njëmën, edhe kam me na qitë një darkë. Ani s'ka problem po vi. Rrim të i kanë 12, një ata në varë për ja, se Po. Tregoj të shpia, Po. ti po shkej me një shok. Po vi edhe? Ja, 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 veç me to kam punë, se i tretën e kam mërzi marrë me vete. A, vere. Ja, s'mëj. Si puna? Ja, nuk bën e A që tretin. si ja? Nuk tjera herë me ty bashkë. Që si ja? Jo, që po nuk bën se ke, kam një farë pune. Hajt. Hajde, Kom faleminderit. kujtu që je shok, po hajt. Po shok, po e Hajt, kam kur punën s'm ke teme. marrë, hajt, hajt. Ja, pse ç'po i ndëvet? Po be ç'a me bo? Që në 25 vjet shok i ndëvet. E, ç'a me bo? Si se Hajde. mesh po i ndodhet. Po shkojmë, hajde. Hajde, faleminderit.